Pasta Madrejgjës, Kryeministri Kurti shkojnë Bajnsk të Zveçanit, ku në rrugën që e lidh me Balabanin u vendos tabela në cilën shkruan rruga Frimbunjaku. Kurti është shprehur se po përjetësohet kujtimi për dëshmorët dhe u shpreh se rruga Frimbunjaku është rruga e të gjithëve. Idealet e dëshmorëve për neve që do t'i jetojmë e do t'i jetësojmë, ndërkaq kujtimin tonë për ta do t'a përjetësojmë e po e përjetësojmë, tha ai. Rështeri në Bunjaku e ka kujtu